Çfarë po ndodh me çiftin më të famshëm, Kiara ka sërish një kritik për Luizin brenda shtëpis VIP. Në një çift normal të dashuruarish nuk ka vetëm puthje dhe përqafime, jemi të vetëdijshëm se në një lidhje femra është ajo që kujdeset edhe për imazhin e mashkullit të saj. Të njëjtën gjë po bën edhe Kiara që dëshiron më të mirën për të dashurin e saj dhe shpeshherë e kritikon për mirë, por në rjet njerëzit janë të irrituar me të. E njëjta gjë ka ndodhur pasi një video e dyshes po bën xhiron e rjetit. Luizi ulet për të ngrënë dhe Kiara i thot: "Sa hëngre Luiz, vazhdo, bëje barkun. O ta hequn ty këtë bark ose ndryshe ja kthen moderatoria."